Përshëndetje miq dhe mirë se keni ardhur në videon e parë të këtij kanali YouTube. Për ata që nuk më njohin, unë jam Adapti, një content creator në fushën e teknologjisë dhe gaming, dhe ky kanal është krijuar pikërisht për të sjellë ato video me review të detajuara dhe me kualitet që kam në Instagram dhe në TikTok në një format më të madh, siç është YouTube-i. Pyetja që mund të keni është: çfarë do të gjeni këtu? Këtu do të bëjmë review të lojrave të reja ose ato që juve keni dëshirë. Do të bëjmë gjithashtu dhe product review për produkte teknologjike që më vinë nga bashkëpunime të ndryshme ose që janë blerje të mia personale, që mua më hyn në punë dhe ndoshta mund t'ju hyn dhe juve gjithashtu. Pra, kemi të bëjmë me karta grafike, procesor, mouse, tastier e shumë e shumë gjëra të tjera, duke përfshirë kështu edhe telefonat bashkë me aksesorë të cilën ndihmojnë në përditshmëri. Pra, flasim për telefonat më të fundit edhe ato aksesorë që me të vërtetë ja vlejnë. Qëllimi është shumë i thjeshtë. Këto review do t'ju ndihmojnë që të merrni një vendim më të mirë për veten tuaj, që për të blerë një produkt, një lojë ose edhe të ndërtoni vetë PC-n tuaj. Pra, nëse ju intereson ky lloj kontenti, mos harroni të bëni subscribe, aktivizoni edhe ato njoftimet, sepse videoja tjetër nuk është larg.